ishin bërë gati për t'u larguar nga shkolla, edhe pse mësimi nuk ishte përfunduar, por që me t'u afruar tek dyert e saj, dy nxënës të shkollës së mesme ekonomike Ymer Prizreni në Prizren, u ndeshën me punëtorin teknik. Ky fundi u mundua që t'i ndalonte, por që dy nxënësit dyshohet se sulmuan fizikisht. Zëvendës drejtori i kësaj shkolle, Mehmet Balaj, ka thënë se një nga nxënësit ka qenë gjithmonë problematik. Pas kësaj, ne si shkollë kemi kryer detyrat tona, kemi informu policinë, kemi informu dy prindrit e këtyne dy nxënësve dhe drejtorinë e arsimit për rastin në fjalë. Sot gjithashtu kemi marrë masa konform urdhrimeve administrative dhe të dy nxënësit natyrisht do të mbesin jashtë bankave shkollore përkasisht do të pozullohen duke u mbështetur në ligjet dhe urdhrimet administrative. Si nxënës, njëri prej tyre ka qenë problematik, ka pas disa masa ndeshkuese, i kemi ato të caktuar se cilat e përcaktojnë bazë numrit mungesave të gjitha. Në lidhje me rastin, ka dhënë informacione dhe zëdhënësi i policisë për rajonin e Prizrenit, Shaqir Bytyqi, i cili ka treguar se një nga të dyshuarit është ndaluar për 48 orë. Në ora 12:30 ka ndodhur një sulm nga dy nxënës, ku si mund punëtori teknik i shkollës mesme ekonomike Ymer Prizreni. Ky viktima ka pasur lëndime të lehta trupore dhe rrugën në emergjencë. Policia ka ndalë me ngjarjes, dy të dyshuarit janë identifikuar dhe janë ndaluar nga policia. Pasi që janë intervistuar njëri që ka qenë moshës mallore, është ndaluar për 48 orë, ndërsa tjetri i dyshuar për shkak se është i mitur. Punëtori teknik i sulmuar po vazhdon trajtimi në shtëpi, derisa thuhet se lëndimet që i njëjti i mori kanë qenë të lehta.